Mirëdita të dashur teleshikues të televizionit Koha, ja kur i takojmë sërish në studion e emisionit të pasdites. Uroj që edhe kjo ditë e sotmja të këtë qenë një ditë sa më e bukur për ju dhe juftoj të qëndroni në shoqërinë tonë. Sot kemi zgjedhur të flasim mbi sportin dhe për këtë kemi një sportist të ri, por tepër të talentuar, i cili ka rrëmbyer kaq shumë medalje dhe trofe dhe kam kënaqësinë të jem sot në studio me Driton Halimin, një karaterist i ri në moshë, por me kupa dhe medalje siç e thash më herët, kam mbërritur shumë. Driton, përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, kënaqësia ishte ime. Driton, për sa vitesh tashmë ushtron karaten? Dhe si ka qenë prezantimi jot i parë me këtë sport? Tashmë 19 vite që merrem me karate. Prezantimi ishte, ideja në fakt ishte gjyshit tim, ai më regjistroi në karate dhe që atëherë mbeta në këtë sport dhe nuk mendoj që dorëzohem, do e vazhdoj gjithmonë. Po nëse nuk do kishe zgjedhur karatena, ka qenë ndonjë një sport tjetër që alternativ, që ndoshta mendon se dhe aty do kishe shkëlqyer? Fillimisht se i vogël nuk i kam pëlqejt shumë sportet, por karateja, pasi u zhita në karate, pas si është karateja edhe u dashurova në karate. Vazhdon ende të arritësh këtë dashurinë edhe kjo duket, po, falë punës që ju i përkushtoni. Po, po. Përveç gjyshit, pjesa tjetër e familjes, prindrit sidomos, sa mbështetës ka qenë për juve që tishit i përfshirë në këtë sport? Familja gjithmonë ka qenë krah me jem, ka përkrah gjithmonë, psikikisht, po edhe në anën financiare, gjithmonë ka qenë familja e para që më ka përkrah këto aspekte kryesore. A mami ka qenë pak skeptike? Duke qenë se është pak mendonte se rrezikoheshe aty. Po gjithmonë kur kthesha nga garat, mami ai e vra. Mos je lëndu diçka, kujt i ra, pse vu bish tjerëve kundërshtarve, por e kom pa tjetër. Ai është sporti karates. A, dhe kam zgjedhur. Po. Ndonjëherë ke marrë ndonjë lëndim të rëndrit ton? Karateja nuk është sport me lëndime, është sport luftarak, por nuk ka lëndime. Edhe nuk ke patur asë njëherë, dhe më të ndi qka që të bënd të ndoshtat me ndoje dhe të tërhishesh nga kjo sport? Jo, edhe aqë ka lëndime, por lëndime dvogla, që shërohen shpejt. Driton, juve paralelisht me stërvitjet e karates, keni edhe shkollën. Nga nga tjetër, sa ko ju mirë të stërviteni në ditë për këtë sport? Unë personalisht stërvitem dy herë në ditë, por kur gjej ko arri edhe të bëj edhe treningin e tretë, do me thënë, kur e kom fazën përgatitore, bëj edhe tre treninge po gjeta ko, por ajo që praktikoj gjithë herë është dy stërvitje në ditë. E kam pak problem me shkollën, por me gjithë ato gjej ko, për dy stërvitje gjej ko edhe arri që ti bëj dy stërvitje, pa problem. Dështë e ke marë pak ko shoqërisë dhe të dalave me shokët? Normal, dalë me shokët si gjoj i ri, por kur e kam fazën pregatitore, i haroj edhe shokët edhe krejt. Edhe sa orë zjasin këto stërvitje, dy herë në ditë, nga sa orë? Stërvitjen e ditës e kam një orë e gjysë, po të njëjtë edhe në mbrëmjë, në karate e kam një orë e gjysë me klubit. Sa duhet të kesh disiplinë në sportin e karates për qënë një profesionist i mirë? Me të vërtet kërkon shumë disiplinë. Unë disiplinë mendoj në anën e të ushqyerit, duhet shumë t'jesh i kujdesh shumë, atë probleme kam edhe unë e shumë pak me peshen, po që tash jam normal në peshen që duhet, fix, por me të vërtet kërkon shumë disiplinë, ushqimi është gjëja kryesore në sport, edhe... E keni dietën e përcaktuar se qëfar mund konsumoni dhe qëfar jo? Po, pa tjetër, si gjdo sportist, ushqimi është ajo kryesora, si që thash më parë, edhe gjdo njëri mundohet të ushqet shëndetshëm, por ndonjëherë... Ndonjëherë është sket pak. Po, normal, ndonjëherë edhe, por me gjithat e kujdesin. Kushtë të ndimon në kujdesin tuaj për ushqimin? Mami përvecë e negatimin, a është edhe ajo që ta kujton shperë se shiko Driton këtë nuk duhet ta hash, kjo nuk të bënë mirë? Mami gjithmonë gatuan ato si gjdo njeri prej neve që ka gatuan shpi, por vlau im, Blertoni, aji gjithmonë gatuan ushqimet e fitnessit që ka i ham vetaj, edhe gjithmonë unë i ha ushqimet e ati, aji thotë mos i ha se i kumë pregatit për veti, por unë gjithmonë shkoj i ha aty se ajo ushqimi i që ka duhet për mu, që ka... Nduhet mu edhe gjithmonë... Vlaj e di më mirë. Aje di më mirë, po. Po mirë, besoj se keni rënë në konsensus bashkë. Po. Edhe pajtojnë në fund, se... Po, pa qirë, vlezër. E vërtet është ajo. Ke marrë pjesë në shumë gara. Cila ka qënë nga garat që më tepër e mban mënt edhe... Ndoshta ka qënë ajo trampolina që të ka bërë më të njohër ty si sportist. Një nga garat e tua më të sukseshme. Shiko, une e kumë patë kampionatin botëror, para dy viteve në Tenerife të Spanjës,
ku gjithë kohën që jam servitur unë për atë punë jam servitur për të arritur në një kampionat botërore, provova siç ishte, nuk pata fat të fitoj, por megjithatë e pash se si ishte, mësova shumë nga ai kampionat dhe shpresoj se radhën tjetër të kem sukses. Jam e sigurt që po. Duke parë punën që ju jeni duke bërë aktualisht, po nga dy luftimet tuaja, cila ka qenë ajo që më tepër e mbani mend, cili ka qenë ai kundërshtari që më tepër ka lënë gjurmë tek ju? Po, si që ceka, këto më shumë që lënë gjurmë janë kampionatet e mëdhaja, si që janë balkanike, evropiane, botërore. Në për këto janë më shumë luftat më specifike, do t'jesh më tepër i koncentruar, stresi, panika, ndoshta del edhe për herë të parë aty, e provone dhe ke pak emocione, por më gjithë të kalojnë. Për mua, gara më speciale që e kam bajt mend, i kjo e kampionatit botërosh, si që thash, aty kisha shumë, se për herë të parë garoja në një kampionat aq të madh, edhe e kisha pak të vështirë, por më gjithë të... Ja dole mirë. Ja dole mirë, nuk ishtë keqë, shpresoj e rënd tjetër. Dërsa në të gjitha garët e tjera, sidomos ato të realizuar në shtetin tonë, ke qënë pjesë marë, së besoj. Po, gjithmonë, unë e marë pjesë edhe në shtetin tonë, por njëtë edhe në shtetet e jashtme. Sukseset janë të njëjta, pavarësisht garuesve, por unë mundohem edhe këtu të marë pjesë edhe jashtë, me atë se i ka mundësit. A është edhe pjesëmarrja në përgara një lloj stërvitje dhe një lloj prove në të cilën ti e vendos veten gjatë gjithë kohës? Kur kthehesh nga një garë, a ndihesh pak më i rritur profesionalisht? Po, nga çdo garë mësoj, unë personalisht mësoj diçka, qoftë edhe nëse humb, unë diçka kam mësuar, po edhe nëse fitoj e di se diçka e kam mësuar, ndoshta ndonjë gabim, ndonjë kundërshtarit, edhe nëse humb, unë e di pse kum humb dhe ja di gabimin atij dhe mundohem të përmirësohem dhe herën tjetër kur dal më atë të kemë sukses, të afejtoj. E bëni edhe atë strategjin për pare se të shkoni në një garë të studioni kundërshtarin tuaj, cilat janë pikat e ti më të forta, më të dopta. E ka dhe këtë teknikë sporti karates? Po, pa tjetër, duhet pak analisë, ose për shembull, a i del një garë para meje dhe unë në stop e ndjek, e shikoj se qëfar punon që unë t'ja këthej me një kundër sulm, ati edhe që ajo është ajo pjesa ku duhet ndjeket, është mirë ndjeket dhe ta kesh më të lehtë personalisht që të ballafaqohesh me kundërshtari. Kur jemi tek sporti karates, për të gjithë ata që ndoshta nuk e dinë, juve jeni të ndarë në kategori jo vetëm sipas moshës, por edhe sipas peshës, ndërsa ato që dimë të gjithë është ngjyra e ripave. Po. Tashmë cilën ngjyrë të ripit ke arritur të jesh? Unë çfarë që kam ripin e kaft, por garat normal mbahen e kanë caktuar me është brezi i kuq dhe brezi i kaltër. Gjithmonë garat mbahen me këta dy breze, ndërsa brezet merren me anë të katave. Janë katat për breza, ndërsa luftat janë për lufta normal për garime. Katat brezet domethënë merren i verdhi, i bardh, verdh, kuq, gjelbër, kaltër dhe kaft zi. Sa që jam të i kafti dhe shpresoj se ta marrë edhe të ziun. Brënda këti viti dhe marrë është të ziun, apo ndoshta edhe në fillim të vitit të ardhshëm? Besoj se po. Dhe unëroj që ta marrë sa më shpesh, shpesh se e meriton në fakt, po driton, e përmendëm që ke marrë pjesë në shumë gara. A ka patur ndonjëherë ndonjë garë nga i cili je kthyer disi zhgënjur, ndoshta ke merituar më shumë se sa të zhdhën nga i vlerësim aty? Po shiko, ndodhin ato padrejtësit, si në çdo sport, padrejtësit ndodhin edhe në karate, si që ndodhin në futbol, në sportet tjera, padrejtësit nga gjyqtarët, ndodhin ato, por me gjitha të nervozohem normal, kur këthejem pëse të mbohet padrejtësi, por me gjitha të në njërë dhujtë edhe të pajtohem edhe vazhdoj. Cili është ai që më te për ju motivon në zëzila raste, kur morali ka rëndisi? Gjithmon është trenerja i që në motivon, gjithmon edhe kur humbin, ndo njëherë në qorton, por me gjitha të më shumë në jebë motiv për ngarat e artëshme. Sa rëndësi ka për ty të kesh një mardhënje të mirë me trenerin? Mardhënja me trenerin është, ne kemi shumë mardhënje të mirë me trenerin. Në një rast ku nuk do kishtë një mardhënje të mirë dhe do ishte shumë agresiv, a me ndonë se do shkoje me qef në stërvitje dhe do e doje ka shumë karate? Po, aje dhe kur në qërton të themi, në qërton për të mirën tonë dhe ne e morim si kritik dhe ne motivohemi për të arritur më shumë. Dhe besoj se e keni patur këtë mbështetje nga trajneri. Po, gjithmonë. Mirë, dritoni do të shkëputemi pak për pak muzikë të dashurmish dhe do të rikthehemi sërish në studio për ta vazhduar më tej bisedën tonë.
Faleminderit. Bëri. Jemi rikthyer sërish në studio të dashur miq, jemi këtu me Driton Alimin, sportist i karates. Dritoni, përmendëm të pak më herët se përveç se ushtron karaten, ti je edhe nxënës i gjimnazit. Dhe tashmë këtë koha jote është ti si e kufizuar. Ndërsa kur jemi te pasioni jot për karaten, cili është sakrifica më e madhe që ke bërë në emër të këtij pasioni të? Shiko, të them, të drejtën kam sakrifikuar shumë, nuk jam pak 10 vite ti kalosh me karaten, dhe unë gjithmonë kur vjen një mosh e çdo sportistit që kur mosha e shkollës mesme dhe çdo njëri dorëzohet, shumica dorëzohen, pakica e mbajnë sportin dhe vazhdojnë, por unë kur e kujtoj ato 10 vitet që i kam kaluar në sport dhe është investim i madh, motivohem që unë mos dorëzohem kurrë dhe që derisa mundem sportin. Dhe unë atë uroj që edhe në vazhdim të merresh me këtë sport, se realisht ke investuar shumë, ke arritur shumë, edhe në një farë mënyre nuk do ishte mirë të tërhiqesh e tashmë. Ndoshta kjo një formë këshille nga ne ime. Driton, sa mendon se ka ndikuar karateja në formimin e karakterit tënd? Jo, me të vërtet ka ndikuar shumë. Jo të unë, po të gjdo sportist ndikon kjo e sportit, sepse sportit largon nga shumë rrugë të këqija, si themi ne, dhe me anë sportit largohesh për këtyre rrugëve, nuk ke kohë të merresh me ca punë tjera, non stop jenë stërvitje, drekë, mbrëmje, jenë stërvitje dhe nuk ke kohë të rish rrugëve dhe kjo ta ndërton një karakter si që duhet. A e bën këtë diferencim me bashkëmoshatarët e tu që ndoshta nuk e kanë zgjedhur sportin dhe janë pjesë atyre rrugëve jo të fort të dashura nga shoqëria? E bëj krahasimin kur i shoh, me të vërtet habitem, mundohem ndonjëherë edhe të vuthem, e merruni me sport, jo jap këshilla edhe shokëve, dhe shokëve të ngushtë gjithmonë jo jap këshilla, por a i mirëpresin ndonjëherë këshillat nga bashkëmoshatari i tyre? Ndonjëherë, shumica janë të fokusuar pas fitnessit, atë praktikojnë më shumë, por me sporte tjera janë pak më rrallë. Më rrallë. Ndërsa Driton, kur jemi te karateja, cili mendon ti se është ai kyçi i të qenit një karakterist i mirë, përveç se duhet të kesh fizikun dhe shkatësinë? Ka të bëjë edhe gjendja shpirtërore, qetësia që duhet mbajë një sportist, sidomos kur është në dy luftim? Patjetër, ka të bëjë edhe qetësia, por megjithatë gjëja kryesore për të arritur një sukses është puna. Me punë arrihet. Çdo njeri me punë, nuk shkon kot, puna nuk shkon kot. Nëse punon, do arrish, nëse nuk punon, do ngelesh aty. Puna është ajo kryesorja që nëse do të arrish, duhet vetëm punë, dhe vetëm punë. E vërtet është, ndërsa ti tashmë çfarë synon të arrish? Se garat botërore i arrite. I preke një herë dhe uroj që herët e tjera të na kthesh edhe me trofe prej atje. Por tashmë ato më të afërta, synimet e tua më të afërta, cilat janë? Unë e qëta që të shtunën e kam kampionatin shtetëror dhe zgjedhor, të shtunën dhe të djelen do mbaje 2 ditë për të marrë të drejtën për të garuar në kampionatin europian, që të mbaje në Budapest, muajnë shkurt, mos gaboj, dhe unë e jam pregatit maksimalisht për këtë turnir, dhe shpresoj të kemë sukses dhe të marrë pjesë në kampionatin europian dhe të cilë një medalje vendit tim nga kampionatin europian. Uroj shumë edhe të uroj shumë suksese. Tashmë do jenë garat, këtë të shtunë dhe të djelë? Po, të shtunë dhe... Do mbajnë në shkup? Po, në shkup do mbajnë, shtetërori, do me thonë, dhe shpresoj të kemë sukses. Kjo javë do jetë super intensive me stërvitje për ty? Po, jo kjo javë, unë e 4 muaj që... 4 muaj? Që nuk ndalem duke u stërvitur çdo ditë, do me thonë nga 2 stërvitje në ditë, nuk kam të ndalur dhe shpresoj aj mundi im që përbletë. Si e shikoni paraprakisht? Sa optimist jeni? Kam vetë besim shumë, shpresoj, do zoti që të asiguroj shkuarje në kampionatin evropian, për atje do, sa kam punuar për këtu, për atje do punoj edhe dyherë më shumë. Edhe unë uroj që të realizohet këtë dëshirë edhe të jepet shpërblimi për mundin edhe në gjatë kësaj kohë. Faleminderit, shpresoj. Driton tash më jetë në një periudhë që mbaron gjimnazin, maturon dhe do vendosësh edhe për profesionet e tua. A mendon se karateja edhe më gjatë do mbetet profesion për ty, apo do jetë thjesht një pasion i bukur, një kohë e bukur që ke kaluar me karaten dhe rrugët tuaj e do ndahen? Jo, si që të regova unë më parë, nuk e kam në mendim që të largohem nga karateja, do e vazhdoj gjithmonë, deri sa të mundem, shpresoj të vazhdoj karjerën si trener, ma tutje,
ti stërvis në zonë, si të kemë sukses edhe si trener, jo vetë si garues. Kjo... Do jetë pjesë e jotja karateja edhe më te? Po, gjithmo më besoj. Dreton, unë të falenderoj shumë që ishe sot me ne në studio, të uroj shumë suksese në garat e kësaj fundjave, por edhe më te. E falenderit shumë. Ju do shërë edhe unë juve suksese. Faleminderit shumë. Të dashurmish, ne këtu do të përshëndetemi me Dritonin, ndërsa unë ju lë në shoqërinë e muzikës, pak publicitet dhe të rikthehemi sërish me pjesën e dytë të emisionit.